Ermal, të përshëndet, çfarë pritet konkretisht të ndodhë gjatë seancës së sotme për kryebashkiakun e Himarës, Fredi Beleri? Atëherë ditën e sotme, gjykata e posaçme pritet të shpallë vendimin sa i takon kërkesës së prokurorisë së posaçme që i ka kërkuar gjykatës dënimin me 2 vite 6 muaj burg për Alfred Belerin, i akuzuar për korrupsion në zgjedhje. Të njëjtën mas dënimi, më sakt me 2 vite burg ka kërkuar edhe për bashkëpunëtorin e tij Pandeli Kokaveshi, por për këtë të fundit për shkak të gjendjes shëndetësore, prokuroria e posaçme në seancën e 2 javëve më parë i kërkoi pezullimin e dënimit me burg dhe vënien e tij në shërbim prove për 4 vite të ardhshme. Javën e kaluar ka qenë fillimisht gjykata e posaçme që ka kërkuar, po themi që ka dëgjuar avokatën mbrojtës të Alfred Beleri, të cilët kanë pretenduar se e gjithë procesi ndaj tij është një proces politik dhe ai është arrestuar në kundërshtim me ligjin, por gjykata i dha kohë në fakt edhe avokatëve mbrojtës, por edhe Alfred Beleri që ditën e sotme të bëjë mbrojtjen edhe këy i fundit përballë gjykatës. Pra pikërisht ditën e sotme do të jetë Alfred Beleri i cili pritet të mbajë qëndrimin e tij, duhet thënë se gjatë fazës së hetimit por edhe gjykimit Beleri ka cilësuar arrestimin si politik dhe nuk ka lidhje me korrupsionin në zgjedhje. Duhet thënë se ditën e sotme është një numër i madh i qytetarëve që kanë mbritur nga Himara për të ndjekur procesin e Belerit. Gjithashtu numri i tyre në fakt nuk ka munguar në vazhdimsi në seancat që janë zhvilluar këtu në gjykatën e posaçme. Do të shohim se kush do të jetë vendimi i treshës së gjyqtarit në lidhje me kërkesën e prokurorisë së posaçme që sikundër e përmenda kërkon dënimin e Belerit me 2 vite 6 muaj burg dhe dënimin e bashkëpunëtorit të tij me 4 vite shërbim prove. E kuptoj, falenderoj, sigurisht që do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta edhe gjatë edicioneve në vim lidhur me këtë ngjarje.